mirëmëngjes të gjithë dhe ju që po na ndiqni në këto momente. Dëshiroj që nga kjo studio të shpërndaj urimin për një ditë të mbar dhe të bukur në të gjithë ecurinë e saj. Arti i zanave, kështu e kanë quajtur, si për të treguar madhështinë, bukurinë, dashurinë, çdo gjë që lidhet me shpirtin e bukur të grave, çdo gjë që lidhet me shumë çka që bota e grave përmbledh në krah të hapur. Në fakt është një biznes social i drejtuar nga gratë, i përkushtuar ndaj grave në çdo gjë që merr si përfitim dhe me ecurinë e punës së tyre edhe një mundësi kualifikimi të vazhdueshëm edhe çdo gjëje që përmbledh një art i bukur i grave. Në fakt është e bekuar nga një qendër që punon dhe është afër grave në çdo ditë të saj. Hapat e lehtë. Hapat e lehtë në një nga projektet e shumta që ka i është dedikuar këtij biznesi social për të qenë mjaft afër punës artit, produkteve të grave, por që shkon në ndihmë të grave të dhunuara. Është një ambient tepër i veçantë që lidhet me shumë çka specifike, me shkodrën, me produktet, por edhe me përgatitjen e pjatave shumë të bukura, tradicionale që e ofrojnë klientin dhe që shpreh shumë çka nga bota e bukur e gruas. Do të flasim për ecurinë dhe për produktin final në ndihmë të grave të dhunuara. Me mua sot në studio është zonja Denada Shpuza, drejtuese e qendrës sociale Hapat e Lehtë. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes Merita, kënaqësi të jemi gjithmonë pjesë e misioneve tuaja. Mirëmëngjes Shkodër, gjithëve juve që po na ndiqni. Faleminderit për ftesën. Jam gjithmonë me interes për shumë gjëra interesante që ju bëni, shumë gjëra të bukura specifike që ju realizoni dhe ato këndet ku ju e shihni se gruaja mund të evidentohet, mund të ndihmohet. Keni bërë mjaft projekte dhe aktivitete që kanë spikatur. Faleminderit. Së bashku në këtë studio jemi me një zonjë të nderuar që i drejtohet tamam artit të zanave. Ajo është shefe e kuzhinës në këtë aktivitet sociale, është Jasmina Ganjolla në studion. Mirëmëngjes Shkodër. Mirëmëngjes Jasmin. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që ju kam në studio. Më keni befasuar që në takimin e parë sot për thjeshtësinë, për komunikimin, por edhe për gjërat specifike që ju keni, si që janë gatimet tuaja, por edhe mënyra e komunikimit në disa gjuhë të huaja, të cilin e dispononi me shumë lehtësi tek ato që vinë tek artizanave. Faleminderit dhe përmirësim. Denat, nuk është e lehtë natyrisht të flasësh për një aktivitet që rritet, që në voglin e ti po e themi dhe që zhvillohet vazhdimisht, por dua t'ju pyes çfarë pulsojnë ditët në këtë aktivitet social, si çfarë interesit po paraqet ky aktivitet arti i zanave. Në fakt, nëse do më lejosh, unë ta filloj nga historiku arti i zanave. Po, patjetër. Që në fillimet e saj, qendra gruas ngriti një hapësirë ku gratë dhe vajzat të kishin mundësi të ishin bashkë, të kishin mundësi të mësonin kompjuterin edhe të kishin mundësi të aksesonin në internet. Normalisht që lokali që ishte në dispozicion të grave dhe vajzave, ku konsumohej kryesisht kafe dhe çaj, por edhe ndonjë kuzhinë vogël tradicionale, ishte më tepër një hapësirë socializimi midis grave dhe vajzave, por jo vetëm edhe të rinjve dhe burrave, por kryesisht grave dhe vajzave. Dhe nga ana tjetër ishte që të ngrinim kapacitetet e tyre përsa i përket kursit të kompjuterit, si dhe përsa i përket internetit. Flasim këtu për vitet 2003, në kohën kur
po thuaj se shumë pak nga ne po, ose këto aktivitete kishin shumë interes në. Kishin interes të jashtëzakonshëm në atë kohë, sepse internet në ato vite nuk kishim asnjëri nga ne, celularët smartphone nuk ekzistonin dhe po kështu edhe kompjuteri ishte le të themi shumë pak prezent në shtëpia tona. Po. Prandaj sidomos për studentët, por edhe për gratë të tjera ishte le të themi një mundësi shumë e madhe krijimi i kësaj hapësire. Me kalimin e kohës, me hapjen e qendrave të internetit, u pa mundësia që Shkodrës i mungonte një hapësirë ku të promovojë kuzhina jonë tradicionale, dhe që do të përdoreshin produktet e grave dhe vajzave, kryesisht të veriut të Shqipërisë, dhe që do të krijonte mundësinë e punësimit të grave dhe vajzave që vinë nga grupet vulnerabël, por nga ana tjetër edhe krijimin e kurseve. Kjo për shumë arsye. Arsyeja e parë ishte të ruajmë traditën që po mbiste gjithnjë më tepër në shtëpijat tona. E dyta është të ndikonim sado pak në fuqizimin socioekonomik të grave, duke pasur parasysh prezencën e tyre në kurse, njohjen me njëra tjetrën, krijimin e mundësive të punësimit në atë lokal të vogël që ne ngritëm, për ato gra dhe vajza që ishte mundësia, për ato le të themi që ishin më të mira në kursin që u realizua, dhe nga ana tjetër në promovimin e produkteve tona lokale dhe të kuzhinës tonë tradicionale. Ku u mbështetët? Sepse që të nisësh një hap, duhet një mbështetje. Kjo është shumë e vërtet, në fakt, duhet një mbështetje, por nga një herë them që krahas mbështetjes duhet dëshira dhe pasioni për ta vazhduar përpara. Është vërtet. Sepse mbështetjen askush nuk na siguron përjetësisht. Mbështetjen secili nga donatorët ta jep vetëm për një afat kohor të shkurtër për ta ngritur, por për ta vazhduar është sfida më e madhe. Ka qenë një projekt në vitin 2010 Color, i cili ka bërë të mundur e themi që artizanave të ketë këtë format që ka sot. Por që nga viti 2010 deri në vitin 2022, normalisht që ka pasur sfida të jashtëzakonshme. Mjafton këtu të përmendim periudhën e pandemisë, kur shumë biznese u mbyllën, shumë restorante të njohura u tjetërsuan, morën formë tjetër, ndërkohë që artizanave vazhdoi të ishte në këmbë për të bërë ato që vazhdon të bëjë edhe sot, duke shërbyer kuzhinën tonë tradicionale, duke promovuar produktet e grave dhe vajzave që prodhohen nga zona e veriut të Shqipërisë, dhe duke krijuar një mundësi punësimi për gratë dhe vajzat. Kjo do të thotë që ju keni një lidhje me shumë zona të veriut të Shqipërisë për të promovuar, për të sjell produktet e tyre bio, është kështu? Ne kemi normalisht kontaktet me gratë dhe vajzat të bashkisë Puk, Baudejës, Fusharës, Tropoj, Mëlsi e Madhe, për shkak të projekteve që ne kemi zbatuar në këto projekt, në këto bashki. Zona, po. Dhe këto projekte kanë pasur qëllimin e tyre primar, fuqizimin social, por edhe fuqizimin ekonomik të grave, duke e konsideruar këtë si komponentin kryesor për fuqizimin social të grave, duke dhënë grante për të bërë atë që farë ato dinën të bënin më mirë, qoftë në artizanat, qoftë përsa i përket përpunimit të frutave, përsa i përket mbashtimit të baktive, apo përsa i përket mbjedhjes përimeve dhe përimeve të ndryshme. Të gjitha këto produkte apo përpunimin e qumështit në formatin e djathit, normalisht nuk kemi qenë të vetëm në këto projekte, kemi pasur shumë bashkëpunëtor ndër të cilët mjafton të përmendim Kospën, që është edhe një ndër partnerët tonë kryesor, por edhe RTM dhe organizatat të tjera, të cilët kanë bërë të mundur që këto projekte të ecin përpara. Por është shumë rëndësishme ajo që thash më përpara, që nuk mjafton thjesht që këto gra të ndihmosh duke i dhënë një grant që ato të përmirësojnë cilësinë e produkteve që ato ofrojnë. Në ato zona ku ato jetojnë, është e pamundur të aksesojnë në treg. Dhe ajo çfarë ne kemi bërë tek artizanave ka qenë darkat e dukustimit, kanë qenë mundësia që të gjithë
turistët që kryesisht frekuentojnë artin e zanave, por jo vetëm, të njihen me produktet që këto gra dhe vajza prolojnë, por njëkohësisht kemi bërë evente në këto zona dhe qëllimi i eventeve ka qenë jo vetëm që këto gra të aktivizohen për të realizuar evente vetë, për të parë mundësi të tjera le temi, jo vetëm thjesht aftësitë e tyre që shkojnë për te prodhimit të produkteve, por edhe për të organizuar evente, degustimi dhe evente në le temi kulturore, por qëllimi jonë gjatë këtyre eventeve ka qenë që të ftojmë kryesisht biznes të shquar nga veriu i Shqipërisë, që të njihen me këto produkte siç është fara groshës i ballës që diskutohet që mund të jetë diku 100 vjeçare, e ruajtur dorë me dorë brez pas brezi. Sa interesante. Dhe që sot ato e kanë produktin të shitur ende pa u prodhuar fal këtyre rrjeteve që janë krijuar, fal këtij komunikimi që është krijuar me biznesmen që ofrojnë këto lloj guzhinet në Shkodër, në Lezhë, apo në zonat e tjera të veriut të Shqipërisë. Kjo do të thotë që ju keni krijuar një rrjet bashkëpunimi, gjë që ka bërë që jo pa entuziazëm këto gjëra të vazhdojnë, të kenë një vijushmëri në punë. Në fakt nuk mjafton thjesht ta ngresh, është shumë rëndësishme të vazhdosh ta mbash. Dhe në çështë këto gra do të vazhdonin thjesht të prodhonin, por nuk do të kishin akses për të shitur, atëherë le të themi që ato nuk do të mund të fuqizoheshin ekonomikisht. Duhet të thonë që ne nuk po bëjmë diçka që mund të realizohet me një shkop magjik. Por ne po bëjmë gjëra të cilat i ndihmojnë gratë dhe vajzat për të përmirësuar sado pak jetën e tyre, sepse ato të ardhurat që ato sigurojnë nuk janë të ardhurat e jashtëzakonshme, janë të ardhurat për të siguruar një jetë më të mirë nga ajo që ato bënin më përpara. Por kanë nga ato gra dhe vajza që realisht për fal këtij bashkëpunimi, ato kanë arritur të përmirësojnë jo vetëm për sa i përket cilësisë produkteve nëpërmjet blerjes së pajisjeve, jo vetëm nga grantet, por edhe nga të ardhurat që ato kanë arritur të sigurojnë, por nga ana tjetër kanë arritur që të krijojnë një network midis tyre, por edhe midis biznesmenëve të cilët blejnë tashmë këto produkte. Ja, pra këto hapa që janë shumë dëshamirës, mbrinë në stade, në finale të tjera, dhe aty ku mund t'i takojmë pikërisht këto produkte është artizanave. Kjo shtëpi e bukur e tyre, sepse ka dhe një emër interesant, si e vendoset këtë emër? Në fakt, diskutimi ka qenë midis stafit në kohën kur dëshironim të jepnim këtë format që ka sot, dhe ideja ishte që gratë dhe vajzat realisht bëjnë art, qoftë art në vëzhin, po qoftë art edhe në tek punadorës, sepse ato të cilët kanë vizituar artin e zanave, kanë parë që aty ka një hapsirë që shërben jo vetëm për promovimin e produkteve të guzhinës, që janë lëngjet e frutave, reçel, gliko e tjerë, po njëkohësisht edhe punadorës, që është e grepit apo mbulesave të tavolinës në formatin artizanal, dhe diçka që është le të themi urisi për Shkodër është përsa i përket varseve apo aksesorëve që ne realizojmë me materiale të riciklueshme. Varse vadh, normalisht edhe kjo ka ardhur në kuadër të projekteve të ndryshme ku ekspert nga kryesisht nga Italia kanë realizuar kurse me gra dhe vajza për t'i bërë ato për të realizuar vadh, varse, bluzyk, unaza me material të riciklueshëm për disa arsye. E para për të mbrojtur mjedisin, e dyta për të siguruar sa do pak të ardhura, dhe e treta për të bërë diçka që është unike, që ti nuk e gjen kudo. E vërtet. Ndërkohë që Jasmina Ganjolla është shef e kuzhinës, por çdo ditë hap këtë lokal dhe takohet së pari me këto produkte të cilat janë natyrisht në ambientin e tij. Apo jo, çfarë ndjesie të japin pikërisht ky ndoshta si dialogi brendshëm me të gjithë këto objekte, produkte artistike që ti me të cilat çdo ditë takohesh? Atëherë, sigur e tha ti, sot po hin brand tek artizanave, gjoja por që shion produktet. Dhe përveç se ato janë shishme, po janë edhe shumë bukura me i pa.
E vërtet. Kështu që është kënaqësi në vetë, jo vetëm kur i shef, por edhe në momentin që ti gatun me ta. Se si glikot, për shkak është shumë shijshme, glikot e fikut. Dhe po ashtu gjatë shërbimit tek turistat e shef ose tek njerëzit tek vendasit. E nin kënaqësi në momentin që ti shërben ashtu or gjona shtëpie, të lëton kënaqen. Jasmin, ti je ndër specialistët e këtij biznesi social. Si e ofruar për të qenë pjesë e këtij e aktit të zanave? Unë kam kanë pjesë një nga projektet ose shërbime që ka qendra Grusa Patelet. Mhm. Gjatë kësaj kohe un kam bërë dhe një kurs për anglisht. Sepse në atë kohë që në Argrus ofrote kurse falas të gjust huj dhe në atë moment ishte anglisht dhe më pëlqete dhe u bana pjesë e këti kurse. Gjatë kohës e kisha shprejt dëshirën që kisha qef me gatu, më pëlqete shumë guzhina dhe Denada ishte e që më ofrej si mundësi, hajtë thëllë e provoje. Pastaj e shë si kur ti e gjenë vedin nina të noqën me të post pjesë të stafit. Kështu vazhdova. Njëherë pak dit më sa na i minin që i fadhe më shumë edhe vazhdoj dhe para tre vit që para tre viteve dhe më tre vite për para unë jam shefa kuzhinë të kartizanave. Sepse je ke kryer edhe një kurs specializimi për kuzhinë. Po, dhe kurs specializimi përveç dëshirës normal që do të edhe specializimi, me thonë kështu që të kesh një uri ma tepër se sa thjeshtë aja që ne më të marim për i dëshirët. Çfarë shërbehet aty, diçka tradicionale që është specifika? Ne më shumë shërbim gjonat zonës tonë, të Shkodrës, që për ne mund t'jen shumë thjeshta, po për ti kanë është një gjorë shumë edhe në male, sepse nuk e ka provu në njerë. Turistat kryesisht, sepse ne më shumë punoj me turista. Ne shërbejmë për gjonat më të thjeshta deri pa themi tek ata më të vështira që kërkojnë më shumë kohë. Tu fillu me spicat të mbushur, po. Që mund të duket shumë e thjesht për ne, po patallxhan, që qyshte emri që ne përdorim me mbajalldi, bojnë 5 minuta me thonë. A shumë e lezeshme, japrak, lakror, byrek. Të gjitha tradicionale dhe gatume vetë. Po. Deri tek pastaj fillan mishrat, është mishi me boronicë që ne kemi as specialitet, pavarësisht se mund gatuhet edhe në vende të tjera, por në mënyrën që ne gatuim është më e veçantë sepse kërkon shumë më shumë kohë dhe ne përdorim një pavem teknik. Po teknik. Pak më të gjatë për gatitjes të mishit me boronicë. Vetë si grua, çfarë ndjesie provon çdo ditë në hapat tuaj nga fillimi deri në vazhdimsi? Si e ndjen veten? Sa shumë po them unë ke marrë dhe ke dhënë në këtë profesion dhe në këtë detyrë që ke tek artizanave? Si fillim po them për vedi personalisht si njëri, ko hap shumë në tana aspektet, po them kësho, edhe në pjesën që kitë bashkë me grasi, Denada, Ana, Jeta, Kujtimja, që janë pjesës të ofit grus, që janë, po them shumë të hapëra, dhe më një dëshirë shumë të male që të nimojnë gjithë të gru që i vjenë, ose që të ndimojnë që oftë, po themi të këta gra që përmendme që i përdorin këta produktet, po? Në qose për shamu vjen dhe shprit dëshiren që, ose nevojen që ta ndihmojnë, këto janë të gashme që qoftë projektin e parë që marrin të t'japin limen e parë. A din të sa do pak. Dhe kjo gjallë mund kështu që pavarësisht se mund punoj në kuzhin edhe me gatime mund është me bashon. Kina njerës që janë edhe në nevoj që qëndra grus në limen edhe ma në kuzhinës. Gjithashtu edhe kontakti me njerëz, si ashtu me njerëzit vendas tosh edhe me të hujt, është një eksperiencë që jo gjithkohë na gjen. Edhe është një mundësi për mua, po them për Vedi, e kam pas mundësinë mu hap edhe me ndërisht, po them kështu. Patjetër. Në aspektin që më gjen gjona të reja, më gjen moshën, sepse pavarësisht
pa tham për Vedi që kam jetu në një ambient më të myllën. Edhe të artizanëve e kam pas mundësin me pa shumë më shumë, me diskutu shumë më shumë për gjana që nështë anë shpijas nuk e jenë në në dy fëmijëve. Ndërkohë që përveç mjeshtrisë tënde në gatim dhe artit tënd, ke një mundësi të bukur komunikimi, kur bëhet fjalë për një komunikim edhe me të ftuarit ose ata që vizitojnë artin e zanave, mund të jenë turist, ti zotron dhe flet në disa gjuhë të huaja. Mund të më thuash për këtë pjesë të komunikimit tënd? Në fakt, në gjuhë të huaja thjesht i kam pas pasion. Kam pas shumë qef në që se një gjuhë, si thëmë një të vret vishin, ose në gjenjë një kongë të bukur, të rejk të gjuha, ose me ditë që thot konga. Dhe këshu kam arrit që mundëm i fol 4 gjuhë. Nuk e tham në mënyrën ekselente, por ama i flas mirë. Komunikon. 4 gjuhë të huaja, po. Anglisht? Anglisht, italisht, spanjisht dhe portugalisht. Si ke arritur në përmjet komunikimeve të turistave që kanë ardhur, apo ke qitur pa ko atëherë kur fëmijët janë një gjumë dhe ti ke shfletuar diçka, një fjalor, një fakt, tekst? Në fakt, në gjut kam arrit me mëzu qysh vajz, qysh eri, para se me më banan. Por, ashtë shumë ndryshe në momentin që ti e mësan, e vlethu që e di, a shumë ndryshe kur dëgjon edhe ndryshe është kur e flet. Dhe kjo pjesë më këndi mu shumë artizanave, sepse të pas turista nga gjithë bota, unë për Vedi tham jam knaq. Denat, besoj se shembuj të tillë, si që është Jasmina, ju keni vazhdimisht i ofroni mundësi, i zhvilloni, i jepni mundësi që ata të ecin në pasionet e tyre, apo jo, Jasmina, shumë bukur kur diçka ke me pasion dhe nga ana tjetër edhe përfiton shumë çka, edhe ekonomikisht, apo jo? Në fakt, vlen për të theksu fakte që artizanave që nga fillimi i saj dhe deri aktualisht ka pasur dy shefe kuzhinët. Ela, që u largua në drejtim Zvicrës për të krijuar familjen atje, që ka qenë një gur shumë rëndësishëm për artin e zanave, për të pasur këtë format që ka sot, por edhe për të mbajtur me dinjitet emrin artit e zanave, sepse nuk është e lehtë një kohë ku njerëzit investojnë me miliona lek apo euro për të ngritur një biznes dhe për të mbajtur atë, paguajnë stafet me rrugat e jashtëzakonshme në një kohë që tek ne nuk ka një projekt që siguron pagën e Jasminës apo të dikujt tjetër, pra duhet pa diskutim që të gjenerojë të ardhurat që dalin pagat. Dhe më pas është Jasmina, që për të dy vajzat pa diskutim që ne ndihemi krenar, sepse ne vërtet i kemi ofruar një mundësi, por ato na kanë bërë të ndihemi ne krenar me çdo hap që ato kanë bërë për para për veten e tyre, por edhe në çdo lloj niveli që ato kanë arritur ta ngrejnë artin e zanave, sepse sot është një ndër restorantet që vizitohet më shumë nga turistët, jo vetëm sepse është i ndodhur në një ndër lagjet e themi më të bukura të Shkodrës, lagjet muzeale, por për vetë faktin e në këndvështrimin tonë të paktën është kuzhina veçantë që ofrohet, që është një kuzhinë që gatuhet brenda ditës dhe shërbehet ushqim i freskët, dhe është kuzhina jonë tradicionale, atë që gjyshet tona kanë gatuar për vitet e tëra. Për vetë faktin që përdojnë këto produkte që unë tash pak më parë, por edhe për vetë faktin që ka gra dhe vajza që i mirëpresin dhe që komunikojnë me ato dhe që i shpjegojnë edhe arsyen pse është ngritur ky biznes, pa bën diferencën me bizneset e tjera dhe që dimin për cilën ai vazhdon të funksionojë. Sa ofrohen gratë dhe vajzat e komunitetit, e lagjeve, e Shkodrës, qoftë edhe për të konsumuar diçka të vogël, ose edhe për të drekuar. Dakord, turistët, sepse stina turistike, kryesisht vera, Shkodra është një qytet që tërheqë
turist përgjatë gjithë vitit, por kryesisht vera ka pikun. Ndërkohë që në Vjushmarin, ato që vizitojnë, që vinë, që ndrojnë, sepse është edhe një mundësi komunikimi mes grash. Si është ky aspekt? E pa në këtë këndvështrim ne themi që numri i grava apo vajzave të Shkodrës që frekuentojnë artin e zanave është i ullët në raport me lokalet e tjera. Vi në kuadër le temit të darkave të ndryshme që ne organizojmë, ose kur realisht kanë dëshirë për të konsumuar diçka tradicionale, jo diçka të shpejtë siç ndodh në restorantet e tjera, apo për të pirë një çaj naturale nga ato të maleve të Shqipërisë që janë le temi të ralla që gjenden tek artizanave. Është i ullët sepse le temi se cilin nga ne në momentin që dëshiron të dalë jashtë shtëpisë për të konsumuar një vakt ushqimor, dëshiron për të konsumuar diçka që nuk e gatuan në shtëpi. Duhet të tregohemi të sinqertë, pra, po shpenzon lek për të konsumuar diçka që përgjithsisht nuk e gatuan në shtëpi. Sepse ato kuzhinën që gatuan në shtëpi, le temi që nuk shkon për ta konsumuar. Ato që janë klientët më të rregullt janë ato gra dhe ato anvisa, jo anvisa, gra, të cilët janë shumë të impenjuara gjatë ditës së tyre dhe nuk kanë kohë për të gatuar kuzhinën tradicionale, por nuk duan as për të ngrënë diçka le temi të shpejtë të gatuar. Apo jo, Jasmin. Dhe të tjerat janë ato të cilët i merr madhi për të marrë një ushqim në shtëpijet për arsye të impenjimeve që ato kanë. Është shumë bukur sepse në këto momente është edhe një lloj komunikimi. Ndërkohë që meqense hapat e lehtë trajton mjaft çështje të grave, ky është një mundësi punësimi, por edhe ofrimi shërbimesh, edhe organizimi të këtyre grave që janë në zona të ndryshme dhe sjellin produktet këtu. Por ndërkohë edhe për gratë të dhunuara, të cilat natyrisht kanë nevojë për një lloj mbështetje, ndoshta rritet ai fondi ndihmës ndaj tyre i cili mund të jetë në shumë drejtim, apo jo. Në fakt e thashe edhe pak më përpara që kjo është edhe qëllimi i ngritjes së biznesit, për të mbështetur gratë dhe vajzat viktimat dhunës në familje, qoftë në mundësi punësimi, qoftë ngritje kapacitetesh nëpërmjet kurseve, por edhe për të mbuluar ndonjë shpenzim, sepse duhet të jemi të sinqertë, jo gjithmonë ke një projekt që kanë fokus gratë dhe vajzat viktimat dhunës, për shkak të thirrjeve të ndryshme që donatorë të ndryshëm hapen. Por që nga krijimi i qendrës dhe deri aktualisht, shërbimi antidhunë nuk është mbytur asnjëherë. Shërbimi që ofron shërbime grave dhe vajzave viktimat të dhunës në familje. Dhe nevojat e këtyre grave dhe vajzave janë të jashtëzakonshme, sepse nuk mjafton që thjesht të shkosh dhe të bësh një denoncim në organet kompetente, por sfida që më pas ato i presin. Në varësi të mundësive që ne arrim të sigurojmë, por atë në varësi të nevojave që kanë gratë, një pjesë e këtyre të ardhurave shkon për mbulimin e medikamenteve, për çaranë në shtëpisë, për blerje ushqimesh, për veshmatje për fëmijë, në të mbulimit të transportit, kjo gjithmonë në varësi të rasteve që ne kemi, dhe gjithmonë në varësi të nevojave që kanë në rastet. Kjo është le të themi qëllimi kryesor dhe lokomotiva kryesore që e vendos në lëvizje artin e zanave. Është shumë bukur kur mendojmë se si një biznes social i nisur vite më herët nga një kafe internet me hapat e rritjes dhe me vështrimin gjithmonë perspektiv të kësaj forme ndime dhe shërbimi ndaj grave merr stadë rritje. Besoj se sfidat përsëri për ju janë prezente, apo jo? Diskutim. Pa diskutim sepse mjafton të citojmë faktin që sot lagjë Gjuhadol është mbi populluar nga lokale, restorante, që janë, le të themi, një gjë pozitive, pa diskutim sepse japin shumë gjatëri asaj zone aty, dhe është një ndër arsyet, le të themi, tjetër që e vizitojnë gjithnjë më tepër turistat krahas pjesës muzeale, por nga ana tjetër janë ambiente që është investuar goxha për të pasur një restorant cilësor, ndërkohë që artizanave
duhet të ketë prioritet të punës së saj, ofrimin e produkteve apo të pjatave me cilësi dhe fuqizimin e grave dhe vajzave. Kjo është le të themi ajo sfida që ne përballemi aktualisht, vim pas periudhës pandemisë dhe më besoni që kur e them këtë, është kryesisht e vërtetë dhe ato që e frekuentojnë dhe njohin artin e zanave. Në më të shumtën e kohës gjatë këtyre viteve nuk kanë gjetur një kamarierë të mirëfillt, kanë gjetur një nga punojësit e qendrës së gruas që paradite është duke bërë punojësin social apo menaxhere projektit apo oficer projektit dhe pasdite ka qenë tek restoranti për të shërbyer dhe këtë ka bërë një marrëdhënie jashtëzakonshme. Këtë ka bërë Falas dhe besoni që nëse Jasmina ja ka dalë, është për ta ngritur dhe për të ruajtur emrin, është që Jasmina pavarësisht sfidave të saj për të rritur dy fëmijë, normalisht që ka punuar orar pa orar. Sepse dy janë le të themi target grupet kryesore. Janë turistët nga një anë, por janë institucionet apo organizatat apo entitet të tjera të cilët marrin shërbimin catering. Dhe në momentin që është ora 4-5 e pasdites që vjen orari që ti duhet shkosh në shtëpi, merr një telefonat që nesër kam nevojë për një catering. Dhe ndërkohë që ti e bërë gati për t'ikur, do të fillosh punën për të bërë le të themi përgatitjet, gjysmë gati apo blerjen produkteve që nevojite. Që nesër të jesh korrekt me orarin, me kërkesat e klientit. Për fatin ton të keq ka qenë e vetme, në pamundësi për ta mbështetur, për shkak se fidoj këtë vit u gjendëm përballë një situatë që nuk prisnim që do kishte kaq shumë turist. Në momentin kur u bëm koshient për numrin e turistëve, ishte pamundur të identifikonim një person, se nuk është e thjesht të nxjerrësh një njoftim dhe thuash kërkoj një kamarier apo kërkoj një ndihmë si kuzhinier, sepse personat aty duhet vinë për të punuar me dëshirë në malle, për ta çuar përpara dhe jo për të parë thjesht një orar apo thjesht një mundësi përfitimi. Po. Për të marrë rrobën. Jasmin, besoj se ke mjaft momente të bukura emocionale që të mbesin në mendje dhe pse jo dhe të frymëzojnë. Mund të ndash me ne një prej këtyre gjërave të bukura që ndoshta nuk të shlyen lehtë nga ecuria jote dhe që pse jo i referohesh shpesh edhe të frymëzojnë. Tash raste ka shumë të balle sasi njerëzve që vinë, sepse po thuj se çdo njëri aty ka diçka ndryshe. Po të them një rast që të një familje franceze që më kam me të menë alon në përmeni shpesh në shpi, ato kishin kalu sepse gjatë bashkë në bisedimit, unë duke i folë për qanërën e grus. Alla të po më të regote vetë Zoja për një rast dhune që ajo kishte pas në familjen e saj, se ajo kishte hub vajzen nga dhuna që ajo kishte pas nga bashkëshorti. Dhe në këtë moment unë e mojmë në vedin që i kam ngrëji edhe në ngutën fjales dhe nuk po disha që me i thanë. Edhe aja në fond me i puthi durt edhe tha shumë faleminderit për punën që jo bani. Edhe sepse në qëse vajza jeme do të kishte pas në atë kohë në nim, sot do t'ishte me mu këto. Kështu që kjo më komit, ale nuk arraj asherë, ishte shumë prej. Natyrisht, kur gruaja komunikon me gruan, gjen një gjuhë shumë të bukur, dhe ndjenja empatisë zhvillohet dhe bëhet frymëzim gjithmonë për rritjen e ndjesisë që të shërbimeve dhe specialiteteve tuaja. Denant, besoj se artizanave është një ndër projekte tuaja e cili natyrisht ecën krah projekteve të tjera, apo jo? Po, pa diskutim që është
është në mbredhjen e qendrës grusave të lehtë. Nuk është i vetmi aktivitet që qendra grus realizon. Unë në fakt doja të thoja diçka e lidhur gjithmonë me artin e zonave, ndërsa zbatonim një projekt me fonde të UNDP-s në Bashkinë Malësi e Madhe, identifikojmë që shumë gra dhe vajza që vinë kryesisht, këtë e dinim edhe më herët në bashkitë të tjera, por identifikojmë teme më fuqishëm këtë pjesë ose e riafirmojmë le teme, shumë prej grave dhe vajzave nuk arrin të aksesojnë që vinë nga njësitë të ndryshme administrative në kurset profesionale që ofron drejtoria e formimit profesional Shkodër. Kjo për shumë arsye dhe vlen për të theksuar arsyet kryesisht. E para, mungesa transportit publik në orare që zhvillohet kursi. E dyta, mungesa pagesës e këti transportit publik. Dhe e treta, ajo që farë shumë rëndësishme, vendosja kriterave që në këndvështrimin ton të që punoj me gra dhe vajza, është janë kriteri diskriminuese, sepse një grua e cila nuk ka marruar arsimin e vendosur në kriterin drejtorisë, jo drejtorisë, vendosur nga ministria, por që zbatohet më pas nga drejtoria, do të thotë që ky target group i grave dhe i vajzave do të vazhdojnë të mbesin gjithmonë vulnerabël për të mos aksesuar asnjëherë në këto kurse. Në këtë këndvështrim, unë mobilizuam dhe realizuam një kurs guzhine në zonën e Tamarës me ditë me një afat kohor shumë të shkurtër, sepse nuk është se kishim një fond shumë të madh të dedikuar për këtë kurs, por ajo çfarë ne kuptuam ishte që jo vetëm që ishte shumë i blefshëm, nga dëshmërinë që gjetëm nga bashkia dhe institucionet e tjera vendore për të na ofruar hapësirën për të realizuar kursin, por atë rëndësinë që mori ky kurs duke bërë që gratë dhe vajzat të socializohen, por edhe të ngrenin kapacitetet e tyre. Dhe kjo është le të themi ajo çfarë ne bëjmë kur në momentin kur ne jemi në zona në zona të ndryshme, kryesisht në periferi të bashkive, ku ne punojmë, mundohemi të ofrojmë atë që shpesh herë institucionet shtetërore nuk arrin të ofrojnë në këto zona. Ne jemi kthyer të mërkurën nga Bolzano i Italisë në kuadër të një projekti që kemi pasur me komunën e Bolzanës së bashku me dy partnerë tanë, me Kospe dhe me Kolping Shkodër, në kuadër të një projekti ku kishim si qëllim kryesor fuqizimin e grave në tre njësi administrative, në njësinë administrative Dajq, në njësinë administrative Rethina dhe Gurizi. Në kuadër të takimeve që kemi realizuar me këto gra, krahas fuqizimit social të tyre për sa i përket informimit në lidhje me të drejtat, kemi arritur të mbështesim edhe me një grant të vogël në kuadër të nevojave që ato kishin. Sot njësi administrative Dajq ka një hapësirë kënd lojrash për fëmijë, sepse kjo ishte kërkesa nënave, nuk kemi grave të asaj zone, nuk kemi ku fëmijët të argëtohen, ndërkohë që disa gratë të njësisë administrative Rethina janë mbështetur me disa pajisje përse e përket përpunimit të qumështet dhe përpunimit të grunërit, ndërkohë në Dajq janë mbështetur me disa baktit të imta, sepse ato e shikonin si një mundësi për fuqizimin e tyre socioekonomik. Dhe në këtë këndvështrim ne ishim në Bolzano për të prezantuar përballë donatorit rezultatet e këtij projekte që ne kemi quajtur Gratë në Iniciativë dhe është vazhdimësi e një projekte që kemi pasur më përpara, që shtrihet në tre bashki të tjera të veriut të Shqipërisë. Pra, në çdo moment ne përpiqemi le të themi që të bëjmë atë puzzle-in, sidomos në ato mungesën aty e shërbimeve që shteti nuk arrin t'i aksesojë. Këto janë hapat e lehtë. Këto janë hapat e lehtë. Hapa të dashur, të afërt, edhe që të ofrojnë mundësi, por dhe të frymëzojnë për hapa të tjerë, të lehtë, të dashur, të bukur. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot në Mirëmëngjes Shkodër me artin e zanave, por jo vetëm. Në këtë tavolinë të studios son erdhën atmosfera e grave të zonave veriore që punojnë pareshtur me artin e tyre në të produktet e ndryshme bio. Erdhi puna e Jasminës, por si Jasmina ne shohim mjaft të frymëzim edhe për gratë të tjera. Erdhën hapa të tjerë të grave
që natyrisht përfitojnë nga hapat e lehtë dhe që pse jo ecin me ritmin e dëshirën e punës së tyre. Unë ju falenderoj shumë dhe ju uroj mbarësi dhe ecuri gjithmonë të suksesshme. Faleminderit, është gjithmonë kënaqësi të jemi këtu me ju. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mbarësi dhe suksese. Faleminderit.